Kemi edhe një herë pra, pas këtyre ngjarjeve të datës 26 shkurt ndër vite, kemi këtu në studio diplomatin Fatos Tarifa, ambasador, mirë se keni ardhur. Faleminderit. Tani, në fakt, po përpiqemi, ne kemi hetur dhe një pyetje në rrjetet tona sociale, për të kuptuar se cili është dhe perceptimi që kanë shqiptarët në lidhje me rolin që ndërkombëtarët kanë luajtur në politikën shqiptare, në politikë bërjen shqiptare. Dhe le të themi që perceptimi nuk është dhe kaq shumë pozitiv, ndoshta sepse nuk e di, lodhje ndoshta. Edhe lodhje mbase, por të lodhën nga ndërhyrjet. Me sa duket, ose nga ndërhyrjet ose kanë dashur që ndoshta në momentet caktuara të kenë qenë më preciz më të vendosur në vendimet e tyre. Ju si shikoni, le të themi të paktën në këto vitet e fundit, pastaj për të ardhur tek ngjarjet e momentit? Po ka gati 30 vjet që ne jemi mësuar ta shohim këtë tranzicionin ton drejt asaj që e quajmë demokraci, por që mendojnë nuk e dim se ç'është. Të lidhur me rolin që luan faktori i huaj. Ne themi ndërkombëtarët, po ndërkombëtarët nuk do të thotë gjë. Domethënë ata faktor politik jashtë Shqipërisë, që janë kryesisht ose shtetet e mëdha, Shtetet e Bashkuara të Amerikës ose Bashkimi Evropian. Dhe do të thoya që deri më sot çdo hap përpara që është bërë në rrugën tonë drejt një sistemi tjetër nga ai që ishim, është bërë vetëm me insistimin, me ndërhyrjen e fortë të ndërkombëtarëve. Unë besoj se kjo klasë politike që kemi, dhe që kemi pasur atyre gati 30 vjetëve, nuk do të kishte bërë vetë asgjë pa shtyrjen e tyre. Çdo reformë e madhe që ka nisur është bërë në shtytjen e të huajve. Kjo është një lexim i keq i aftësive tona politike si vend, dhe çdo episod i madh në jetën politike të Shqipërisë në këto 30 vjet të fundit nuk mund të kuptohet dot i ndarë nga ndërhyrjet e huajve. Kjo po ndodh sot. Ose për fajt kryesisht për fajt të klasës sonë politike, e cila ose nuk do, ose nuk është në gjendje të lëvizë përpara procesin demokratik, por në asnjë mënyrë nuk thotë se kanë qenë, si thua, të huajt ata që kanë marrë nismën të nëpërkrajin. Ka pasur momente, ambasadorë të caktuar sidomos, të cilët janë bërë shumë të dukshëm në mediat tona në periudha të caktuara. Gjë që edhe mua s'ka pëlqyer shumë herë, sepse roli i ambasadorit huaj nuk është ky. Një ambasador huaj ka kanalet e veta diplomatike për të përcjell opinionin e qeverisë së tij ndaj zhvillimeve në vend. Dalja shpeshherë në televizor, si ka qenë ndonjë rast një ambasador amerikan, ambasador holandez, 7-8 vjet përpara kujtohet, u bën si yje televizionit. Nuk do të ishte duar, por me sa duket shqiptarët këtë kërkojnë. Mund të jenë të lodhur sot, por edhe syt ande i mbajnë, sepse nga brenda nuk shohin ndonjë. Cila do të thonë që është arsyeja pse i mbajnë syt atje? Pra, mund të themi që kjo është lidhur me mosbesim të klasa politike shqiptare? Patjetër. Domethënë vetë kjo klasë politike që po vazhdimisht e gjeneron vetveten në vend që të ndryshohet deri radhë vend politikanëve të rinj, një shtresë të re politikanësh që Shqipëria i ka dhe që mund të jenë ndoshta edhe me shpresë, kanë treguar se nuk mund të bëjnë gjë më shumë se ç'kan bërë deri më sot. Dhe prandaj njerëzit janë të lodhur. Kjo lodhje me këtë shpjegohet, jo me rolin e ndërkombëtarëve, të cilët në raste të veçanta duhet të jenë më decisiv, por me faktin që sa do të presim nga t'i kthejmë syt majtas apo djathtas prapë në vend po bëjmë. Mirë, ne në fakt donim të kishim opinionin tuaj edhe përse takon dhe situatës aktuale, pra dhe sidomos për deklaratat e drejt për drejta që ndërkombëtarët kanë dhënë, sidomos në lidhje me qëndrimin e opozitës dhe djegjen e mandateve, por përpara se të kalojmë te kjo temë, do doja të ndiqnim pikërisht një vëzhgim të producentit A2 Dorian Kodra, mjaft interesant pikërisht për këtë marrëdhënie të ndërkombëtarëve me politikën shqiptare, sidomos në këto ditë që ne po flasim. E ndjekim dhe rikthehemi në studio për të vazhduar bisedën me profesor Fatos Tarifa. Kur i duhet t'i bëjmë presion opozitës, në Shqipëri ndërkombëtarët nuk shfaqin ndonjëherë komplekse. Mesazhet mund t'i kenë këshilluese ndonjëherë, herë tjetër kundërshtuese, por ka raste edhe kërcënuese. Ndaj ashtu siç pritej, reagimet qenë të forta kundër Partisë Demokratike dhe LSI-s, deputetët e të cilave morën vendimin ekstrem të lënies së mandateve. I drejt për drejt që amerikani Matthew Palmer, kur i telefonoi Lulzim Bashës dhe Monika Kryemadhit për t'i kërkuar të tërhiqeshin nga dorëzimi i mandateve, sepse kjo do të dëmtonte përpjekjet për reforma dhe do të dëmtonte një institucion të rëndësishëm të demokracisë. Madje më herët ambasada amerikane i nxiti deputetët e opozitës të dilnin kundër propozimit të Lulzim Bashës dhe të refuzonin thirrjet për të braktisur mandatet. Luigi Soreka, përfaqësuesi i Bashkimit Evropian, takoi personalisht Lulzim Bashën.
Dhe kur kjo nuk mjaftoi, hyn në lojë Federica Mogherini dhe Johannes Hahn direkt nga Brukseli. Ngarkesa negative që i dhan dy zyrtarët e lartë të BE-s vendimit të opozitës kur folën për dëmtimin e integrimit, i rënduan akoma më shumë pozitat e partive të Lulzim Bashës dhe Monika Kryemallit. Lënia e mandateve u dënua edhe nga Këshilli i Europës, nga OSBE-ja, nga ambasada gjermane, ajo franceze dhe nga kancelari të vendeve përtej Adriatikut. Por ajo që ra në sy ishte fakti se asnjë prej ndërkombëtarëve nuk e përmendi reformën në drejtësi. Sepse ky është shpjegimi që kryeministri Rama jep vendimit ekstrem që mori opozita. Sipas Ramës, ajo që e detyroi opozitën të dalë në rrugë nuk është bashkëpunimi Vangjush Dakos me trafikant droge për të fituar zgjedhjet, as shitblerja e votave në Lezhë dhe Dibër, dhe as ngrirja e dosjes 339 në prokurori, por frika nga drejtësia e re. E din gjithë shqiptarët që drejtësia e re ka disa punë me ta. Kështu që thot, më mirë po i iki fare betejës se sa të futen betej dhe të dali humbur. Në fakt, kjo frikë e politikanëve nga drejtësia e re ka qenë refren i preferuar i ndërkombëtarëve vitet e fundit, por njësoj si amerikanët, ashtu dhe europianët, nuk e kanë përfshirë kësaj radhe në asnjë nga deklaratat e tyre zyrtare, që opozitën shqiptare nuk e kursejnë në asnjë rresht. Pra ky ishte materiali i përgatitur. Duhet sikur ka një reagim në blok, pothuajse të kancelarive, qoftë për ato organizatave si OSBE-ja, Këshilli i Evropës, po edhe Bashkimi Evropian, amerikanët. Në blok dhe duket që është një qëndrim në unison, janë të gjithë të një mendje. Janë të një mendje sepse këtu bëhet fjalë për lojën edhe rregullat e lojës demokratike. Ajo çfarë po ndodh në Shqipëri që është një periudhë, është një situatë kaotike do thoya, kaotike, nuk dihet ç'do të ndodhë nesër, edhe absurde, sepse ne pretendojmë të krijojmë një sistem demokratik dhe si të tillë, si një vend demokratik, duam të antarësohemi në Bashkimin Evropian, kur në fakt thyejmë rregullat e lojës, të cilat janë të qarta dhe perëndimi i një prej 200 vjetësh tani. Garë elektorale, partitë kontestojnë njëra tjetrën, kush fiton bën qeverinë, në mënyrë periodike, sipas vullnetit të zgjedhësve, ata ndrojnë në qeveri. Ne kërkojmë të ndryshojmë rregullat e lojës. Të sillim në qeveri një parti që nuk ka fituar zgjedhjet, pa pritur të vijë periudha 4 vjeçare si çfarë. Perëndimi këtë lojë do të shoh tek ne. Pra nuk është se, domethënë, i qanë syri për Shqipërinë, do një vend të stabilizuar dhe një vend që siç ka 30 vjet që ka hyrë në një proces demokratizimi, ta përfundojë këtë proces, i cili kur nuk merr fund në fakt. Por kjo është një gjë pa kuptim për mendimin tim. Në atë insert që ju thatë vot këtu, natyrisht nuk përmendet reforma zgjedhore sepse ajo është jashtë këtij procesi. Unë do thoja edhe pse kryeministri deklaron kjo është arsye pse ata lë mandatet, perëndimorët nuk kanë pse zënëgojë, është një reformë që i shërben reformën drejtësi. Reformën drejtësi patjetër. Arsyet e tjera është një padurim për të ardhur në pushtet. Secila do të rrugë dalja nga kjo është vështirë ta thuash, se çfarë ndodh nesër. Por që në situata të tilla kur perëndimi u lodh me ne në fakt, kur thajmë perëndimi përsëri kemi parasysh Bashkimin Evropian dhe Shtetet Bashkuara, por ne shohim të gjithë faktorët politik të huaj janë të një mendje sepse kjo që po ndodh është e pakuptim për këto. Madje edhe për ne këtu në studio thoya. Pse duhet të ndodhë? Qartë. Në fakt ka patur ky reagim blok, le të themi, sidomos erdhi mbas digjes së mandateve. Përse, nëse mund të përdor një term në thonjza, përse i dogji kaq shumë ndërkombëtarëve pikërisht digja e mandateve dhe pam këtë reagim kështu in blok ndaj opozitës. Madje pritet edhe nga Parlamenti Evropian të vinë këtë javë dhe të besoj me siguri për të diskutuar kësaj teme. I dogji sepse djegja e mandateve do të thotë që e bën ilegjitim parlamentin ekzistues, po jo për arsyet që thonë disa përfaqësues të opozitës. Dëgjoja pak më parë që një prej tyre me dy thoshte ky parlament është ilegjitim sepse kështu e komenton dhe media ndërkombëtare. Ky është një arsye absurde. Djegja e mandateve, do të thënë vendet bosh në parlament pa opozitë e bën atë parlament jo funksional. Kjo është arsyeja që të funksionojë demokracia duhet të ndiqen ato rregulla loje që janë përcaktuar me kohë, jo nga ne, po nga etrit e demokracisë. Nuk mund të ketë lojë me një ekip në fushë. Duhet patjetër ekipi. Po Partia Demokratike mund të argumentojë thotë që faktet që paraqiten në dosjen 339 nuk ishin bërë me dije kur ne ram dakord të njohim zgjedhjet, dhe tani jemi para provave të reja se ka pasur implikim, pra ne ju zum bes juve,
por na dolët gënjeshtar dhe i keni bler votat, prandaj themi që çfarë thamë atëherë nuk qëndron më. Qartë. Dhe jemi në një situatë re ku ata thonë rruga më e mirë për ta shpëtuar demokracinë është që të dalin fare nga parlamenti. Po kjo është një rrugë që nuk të çon gjykund. Kjo rrugë mund të çojë ose në protesta, të cilat mund të çndrohen të dhunshme sepse janë pa kontrolluara, edhe kjo ka ndodhur, edhe kohët e fundit, ose në zgjedhje të reja. Domethënë, për mendimin tim personal, në një situatë të tillë, edhe pse kryeministri thotë duhet të vazhdojmë punën e qeverisë, punën e parlamentit, të kalojnë ligje që janë ligje me shumicë të thjeshtë ose edhe të përcaktuar, 84 vota më duket se ende janë atje, 84 fajsues. Unë mendoj se në kushte të tilla kur opozita është larguar dhe nuk është më pjesë e vendimmarrjes, do të ishte mirë të shpallesh zgjedhjet e reja të jashtëzakonshme. Unë jam dakord me ju. Nuk ka mënyrë tjetër për të dalë nga kjo krizë. Është një situatë krize, nuk mund të pretendojmë se nuk po ndodh asgjë, ka kaos. Është një situatë krize dhe vetmja rrugë është shpallja e zgjedhjeve të reja, këtë mund ta bëjë kryeministri. Dhe unë besoj se përsëri fiton në një situatë të tillë. Nuk mund të pretendosh si opozita që zgjedhje, po jo me këtë qeveri. Një qeveri do të jetë në. Është edhe ky implikim tjetër. Patjetër, kjo e bën më absurde situatën. Duam zgjedhje, po jo me këtë qeveri. Me cilin qeveri? Një qeveri duhet krijuar. Një qeveri duhet miratuar në parlament. Parlamenti që është nuk mund të miratojë asnjë qeveri. Prandaj le të shpallen zgjedhjet parakoshme, ku do ndodh në botë kjo. Ku e kërkon opozita ose kur një kryeminist kërkon vot besim të ri. Dhe të shkojmë në zgjedhje. Kush fiton dhe të vazhdojë pastaj të qeverisë normalisht. Nëse do të jemi ndonjëherë në gjendje të qeverisim normalisht. Mendoni që pikërisht këtë gjë do t'i këshillojnë ndërkombëtarët, sidomos delegacioni PS i Parlamentit Evropian? Unë besoj që do të qenë një ndër sugjerimet më të arsyeshme për të dalë nga një situatë krize kur opozita s'mund të futet më në parlament pasi kanë mandatet, presioni bëhet kandidatëve të radhës në lista të mos hynë, kështu që si do të vejë një parlament me pak më shumë se gjysmën e anëtarëve vetë nuk mund të funksionojë. Pra mund të jemi duke shkuar ndoshta drejt zgjedhjeve të parakoshme. Si mendoni se kjo do të ndikonte në kishim proces, vendimin qershorin, vendimin e qershorit, negociatave? Negativisht. Unë nuk besoj se edhe këtë herë me situatën që është krijuar ne do të na çelin negociatat. Për më tepër, jo vetëm faktori i brendshëm që është kaotik sot, por edhe zgjedhjet parlamentare në Evropë. Evropa nuk e ka mendjen tërkohës tek Shqipëria. Kështu mendojmë ne, ky është perceptimi ynë. Ata kanë hallet e tyre. Rritje e populizmit, partive të djatha, është një shqetësim i madh për Evropën. Është vit shumë i rëndësishëm për atë. Shumë i rëndësishëm për ta. Kështu që ne nuk kemi aq të rëndësishëm në një vit kaq të rëndësishëm për Evropën. Maqedonia ka dalë në skenë dhe është gjithnjë më e rëndësishme tani për Evropën, sidomos pas marrëveshjes që bën me grekët për emrin. Po shikoni sa absurde është përsëri situata jonë. Maqedonasit dhe grekët arritën të merren vesh për një çështje që kishte 27 vjet që rrinte pezull për një emër. Shqiptarët e Maqedonisë dhe maqedonasit vetë janë marrë vesh, bashkëqeverisin Maqedoninë, si asnjëherë më parë. Ne s'merrem vesh me njëri tjetrin, dy parti. Të njëjtët njerëz si drejtojnë këto parti për gati 25 vjet. Qarkullojnë pa ato fytyra, pa ata emra, pa ato lista kanë. Disa thonë merren vesh madje tepër mirë. Po, merren vesh tepër mirë për t'u zënë dhe zihen për të qëndruar. Këtë po thonit. Të shikojmë vërtet nëse do të ketë një ndikim, le të themi, të rëndësishëm, faktori ndërkombëtar pikërisht në zgjidhjen e kësaj krize. Të shikojmë se si e parashikoni ju, profesor, nëse mund të parashikohet diçka, sepse ne kemi thënë shpeshherë që është pak shiko ç'ndodh me ne. Shumë herë ndodhin gjërat pa parashikuara dhe shumë herë ato që parashikojmë nuk ndodhin. Që të ulen në tryezë të dy palët, kjo më duket shumë e vështirë. Sepse tjetri thotë unë s'dua të ulem tryezë me ty, dua qeveri teknike pa ty. Tjetër do të sjell këtu. Madje nuk sheh e drejt vendimi i fundit i kryeministit që u thot anëtarëve të parlamentit, PS-s që mos dilnin në debate me kundërshtarët tuaj se ata nuk janë më me ju. Debati është ajo çfarë e forcon argumentin. Debati është ajo çfarë mund të sjellë mbi tryezë zgjedhjet e mundshme. Nëse s'ka debat nuk ka zgjedhje. Që e shoh pas zgjedhje vetë përmes zgjedhjeve të parakoshme. Po në rast se, dakord, kryeministri lëshon, po themi në këtë situatë, ai pranon zgjedhjet parakoshme dhe nuk ka ndonjë problem, shkojmë në zgjedhje. Do të krijonte kjo një precedent që sa herë njëra palë është e pakënaqur me rezultatin e zgjedhjeve, thotë unë i djeg mandatet dhe të shkojmë prapë në zgjedhje? Teorikisht po, por nuk ka ndodhur deri më sot, situata të gjashme, edhe më kritike kanë ekzistuar më parë. Kjo është një situatë që unë nuk di si ta shpjegoj, nuk besoj se ka shqiptar që e shpjegon këtë situatë. As ata vetë që kanë lëshuar mandatet i kanë hedhur, nuk besoj e dinë se e kanë bërë këtë. Ndoshta ka qenë një kërkesë nga kryetari i partisë ndaj ushtarëve të regjimentuar të saj për të hedhur mandatet dhe s'ka pasur rrugë tjetër. Një ose dy njerëz që thanë jo u diskredituan, u përjashtuan, u anatemuan që në demokracisë duhet ndodhë. Dhe kjo është arsyeja pse
marrëveshja që kanë bërë në 2008 dy kryetarë të partive e bën të pamundur një zgjedhje racionale të çështjes. Nëse këta nuk do të qenë njerëz të vënë në listën e kandidatëve nga 2 kryetarë partish, nga 3 kryetarë partish, çdo antar i parlamentit do të kishte sovranitetin e vet në përfaqësimin e popullit. Sot populli është përfaqësuar jo për fajin e tij, për fajin e një ligji që kanë miratuar 2 kryetarë partish, dhe për fajin se ata që janë aty janë kukulla në fakt. Ushtar të vënë në fushën e shtaut nga një dorë. Në një bisedë me njërin ndërkombëtarët, po që është një zyrtar i një rangu jo tepër të lartë, por thoshte që në vitet 2000 mund të flisje me deputet dhe kishe se për çfarë flisje me ta sepse kishin pushtet dhe mund të jepnin zgjidhje gjërave. Përfaqësonin. Ndërkohë që tani më, thoshte ai, është e kot bisedosh me secilin nga deputetët, sepse s'kan absolutisht më asnjë lloj pushteti. Asnjë lloj pushteti, madje shumë prej tyre nuk njihen nga vetë zgjedhësit që kanë votuar për ta. Unë nuk e njoh deputetin tim këtu në Tiranë, sepse nuk e kam zgjedhur unë në asnjë lloj mënyrë, s'më është dhënë kjo mundësi. Ata njerëz të vënë në listë nga një kryetar partie, unë votoj për atë parti sepse aty janë bindjet e mia më të mëdha, por nuk janë përfaqësuese vërtet, pra nuk është një përfaqësi, një demokraci përfaqësuese, e një parlament përfaqësues. Është një parlament partia. Në rrënjën e problemit kështu. Kjo është rrënja. E vërtet, shumë më së vërtet. Profesor, ju falenderojmë që na hodhët dritë në këtë temë, e cila natyrisht besoj është një temë që do të flitet sidomos gjatë këtyre ditëve të nxehta në politikën shqiptare. Kështu që faleminderit që na ngjesët. Faleminderit. Sukses.